mon, me më kërdimes, e me kumbat dhe shines, me venjushkat gadimes, fishkur kon. Tamam repest nuk ishte, por këndimin e kishte gogja të prafërt me këtë zhanër të muzikës. O mon, të hamomin o kaloma, të flonca një varsha bandoma, o kon, as o kon, mos me kon. Krye veçantia e paraqitjeve të Çail Kashtanjeves ishin tekstet. E kura i performonte në vitet e 80-ta të shekullit të kaluar, por edhe më herët, bënte që ta dëgjonin e ta pëlqenin shumë njerëz. Reperi asaj kohë, siç po e quajnë tashti, ishte shumë i kërkuar, sidomos në Ahengje. Goti gjithmonë ka shku mjovë ka shku në shtunë e dilë, bide ka 2-3 ditë atëherë dhe i të honë ndosmat zëtësin. Jo së kur tashti për shumë 2-3 ore dhe kryet. Pos për tekstet, Kashtanjeva pëlqehej nga fansat e atërshëm edhe për humorin e ti. Ka qenë i disponumë gjithmonë, ka njerëzit veç që jënë disponumë e ta, gjithmonë kanë shku në për neje, në për dosma, neje asit, njerëzit e kanë dosë shumë. Se për disikletë më revlo, se pa punë, kur ku nuk ka. Performansa e këngëtarit unik të Ferizaj që vdiq para 33 vjetëve u trashëgua edhe nga gjenerata të tëra. Më kujtohet mu si i vogël atëhera këtë kongën që po kënohet, tash të kënohet, vinë pampurat, më rejthi detit, që kënohet tash të dhe kënohet populore këtë më shumë, këto në gjithë e di që i ka kënohet baba. Kashtanjeva, si që thunë në familjen e ti, nuk kërkon të pagesa për muzikën dhe humorin, me gjithatë, njerëzit e shpërblenin për atë që bënte.